Parku i liqenit të Vaçarit shumë shpejt pritet të kthehet në mushkrinë e tretë për kryeqytetin. Bizneset dhe institucionet shtetërore dhuruan 4000 pisha të zeza dhe të buta, të cilat do të mbillen në këtë park. Nismës ju bashkua dhe ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka, e cila kontriboi në mbjelljen e pemëve në kujtim të 42 ushtarakëve të rënë dëshmorë në misione të ndryshme. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj u shpreh se pavarësisht profesionit, të shërbesh qytetit është një detyrë qytetare që duhet të bëhet nga të gjithë. Pavarësisht se çfarë angazhimesh kemi, dikur si ministër, dikur si komandant, dikur si ushtar, ne kemi të gjithë një detyrë që është detyrë mbi detyrë, që është jemi qytetar. Dhe në detyrën e qytetarit jemi thirrur të gjithë sot me uniformë dhe pa uniformë, që të japim një grand finale fushatës sonë të mbjelljes së pemëve. Ministra e Mbrojtjes Olta Gjaçka përgozoi kryebashkiakun Veliaj për modelin që ka sjellë në krye të Bashkisë së Tiranës, duke lënë një kontribut të vlefshëm edhe për brezat e ardhshëm të qytetit.